Kur kanë kaluar 5 ditë nga masakra e palasës në Himar, autori saj ka folur vetëm dy fjalë. E vrava se më mërziti, i tha Jorgozani, inspektorit antikrimit që tentoi ta merrte në pyetje. Më pas ka heshtur dhe askush nuk e ka dëgjuar të thotë diçka rreth krimit makabër. 31 vjeçari është vendosur i vetëm në një qeli të paraburgimit të Vlorës. Nuk ka asnjë deklaratë të firmosur prej tij. Pasjetuesit nuk kanë mundur t'i marrin asnjë rrëfim përveç se e vrava se më mërziti. Burimet e policisë tregojnë se ati nuk i është vendosur asnjë mjekim. Por megjithatë, gjatë gjithë kohës qëndron i heshtur dhe nuk ka treguar asnjë shenjë agresiviteti. Pritet mbledhja një komisioni ku do të jenë edhe mjek psikiatër për të caktuar se ku do të vendoset në të ardhmen. Zani është diagnostikuar me çrregullime të personalitetit, ose siç është njohur kohët e mëparshme, edhe si psikopat. Ai ka qenë një herë i shtruar në spitalin psikiatrik të Vlorës, sikurse edhe në Greqi është trajtuar me antipsikotik. Momentin kur ai ka kryer krimin nuk ka patur asnjë dëshmitar. Ai u kap nga policia pasi kishte prerë kokën 12 vjeçarit Andrea Zani, djalit të kushërirës së tij që jeton në Greqi. Për shkak të përmasave të tronditëse të ngjarjes, policia ende nuk ka shpjeguar mekanizmin e vrasjes, që besohet se është bërë me hanxhar. Minoreni mëngjesin e të njëjtës doli nga shtëpia e gjyshes ku kishte shkuar me pushime, kurse psikopati kishte zënë prit në një rrugicë lagje. Skena e mëvonshme ka qenë horror dhe kanibaliste.